Ka mjaftushëm për të gjithë, por duhet të presësh në radhë për të furnizuar me këtë ujë. Në fshatin Vllasali të komunës e Novobërdës, ndodhet ky burimi i ujit. I veçantë me cilësi të lartë të vërtetuar edhe nga ekspertët, ky ujë cilësohet si ujë shërues për më shumë sëmundje. Refik Regjepi nga Gjilani që 3 vite furnizohet me ujë nga ky burim. Ai thotë se nuk mund ta ndërrojnë. Para 3 vitesh për herë parë erdhëm këtu dhe u përshtatëm këtë ujë edhe tash s'mund ta ndërrojmë me një ujë tjetër. Na duket çfarë do ujë që të pim tjetër na duket pak sa i papërshtatshëm për organizëm, si duket shumë shpejt u adaptuam këtu se vërtet ka cilësi të larta ky ujë. Flitet që edhe kanë pas edhe në dikun kanë studiu këtë ujë, që me ato mikrobe ato shumë është i pastër dhe vërtet shumë i përshtatshëm për organizma, qoftë edhe për moshat e reja apo edhe të vjetra. Do të thonë ju vini edhe furnizohet me ujë çdo ditë ose? Jo, për çdo, po kur ti mbarojmë këto, vim hep radhën tjetër prap. Mirë, po fati që sot nuk pas ka njerëz se gjithmonë është rendi këtu ka vetë konsumusa sa në vinë këtu edhe presin në radhë për shumë. Dhe kështu që fati sot nuk gjeta mas një dhe po ikim. Nureddin Vllasali, u banori fshatit Vllasali, tregon se kohëve të fundit është shtuar interesimi për të përdorur këtë ujë. Është një ujë natyral i cili njerëz e konsumojnë shumë këtë kohën e fundit. Po jo bën hajër shumica për tyne, po vinë smut edhe për përdorin ata. Ma shumë kur po vinë këto, kur t'i pysëm, tregojnë që farë probleme shëndecore kam pasë dhe thë që pjo ndihman shumë kjo ujë. Që sa ku është kjo ujë këto? Cili është historia e ti? Po na, si pas pletve që katojnë dikom pej, kjo ka egzistu gjithë si kruë e këto, po me sigurim edhe në kohën e turkit e maheret dhe ma vonë, edhe në kohën agrari, kërë konë kjo stanise e gjenarve, konë përpara këto, e ka marë regullimin e kësajna pak, kështu e kanë regullu edhe, në egzistan qështu si kruë. Kjo i bënë edhe pastrimin e enve, është interesant, kur kanë gjelqere ose diçka end, i pastran këti i bënë, si këna kur e ke bli. Po mendoj për çfarë se mundje shëron, çfarë lloj se mundje shëron? Po në varet atë çka kam pas muja dy kushtot, kam pas probleme në auto, jam çu 2-3 herë në auto mbi kur të përdorë këtu i çoh në moj kam punë të mirë. Dy kusht me për çdo sen është i mirë. Për çdo sen. Është pak ujë. Që më thonë i egër ose i sert është pak kështu ujë, do në shqim pak, po sa shqim pak matë mirë, po i mirë është. Me shi e ndryshën nga ujë zakonshëm, ky ujë buron këtu shumë shekuj më parë. Këtu vinë shumë njerëz. Këtu edhe bujnë shpesh herë natën kur zvoglohet verës. Ka ndodhur se këtu vinë arkeologë, vinë njerëz të Tiranës, vinë prej Maqedonisë, rreth Kosovës vinë këtu marrin ujë. Edhe është interesant që unë i kom një arkeolog të full këtu, profesor, asen, rinson e që të punë në shkollë, ndalë ka njerë i veti për zëtë për shtetë kërë vjenë, thujnë, kjo ujë shumë i mirë, analizat e kanë bo shumë vena dhe jashtë shtetit këtina. Ujë e kanë marë, kanë qunë Zvicërë, në Gjermonie, ka mësë këtu në përkosu, venë s'kanë lonë, ndërë shumë ujë i mirë.